Përshëndetje, si ja kaloni? Kjo është dhe video e fundit për kohë dhe në fund kam lënë ushtrimin tim të preferuar. What's the name of the exercise? Today we're gonna do back extension. So, this is for your back. For my back. Yeah. Okay. Let's do it. Kishe edhe episodi i fundit i Core Pilates, për episodi 13. Këto 13 episode uroj të keni mësuar goxha gjëra, të paktën gjërat bazike në Pilates. Por për më shumë, mund të vizitoni Core që ndodhet në Prakoin, ose të vizitoni Instagram-in. Ciao.